si me kadri, jo, jetaj Mitrovic. Tregëm sa veçari? Pa i qëtash edhe 10 dit para vitit ri, bëj 27 vjetë rafsh. 27? Po, 67, po dhe. Mashallah. Qish benim vetën me shnit? Po i mirë, mirë peni, mirë, kun redhim dhe mirë, apet, mirë. Tregëm të kur ke qenë Erina, atë ku kërë konë thmi, qik, vajzë, qysh ka qenë një ta? Allah, shumë e mirë, shumë e këna që më konë për hesop të eme, dhe në tërë qysh o konë mirë, o konë edhe atëherë, nuk o konë keqë. Po tash se të lënë herë, po vjen kuha, me mirë, me letë, tash është me letë për gjithë shka, mirë është. Sa në të artë familje si një një konë? Jena konë, 4 qika jena konë. Pa. Tane, pa, edhe baba nona, tane ma van edhe një vlake na pas, e na bo 5.000, po tani shëty rrit. Kësh puna i kem familje? Baba, veç baba ka punue. Qa puna i kem atë ko? Valoj ka punue, që shtë njima, ju njima i ke njerëzve, këtë njëherë o konë sociali shumë i mirë atëherë, ju njima i ke kush nuk kesh, a i kesh me i lajmëru edhe me i mjënimue. E kur dheqë baba e vëlla mota në ndërprejnë, se cialet ma një mas ka posë kërkën. A për para, a pa. Sa ku na i gjodhë gjithë, ju ka një muhe, se gjithë kush fukare tonë, që me bo. Ju një majke, e mo ma sa nej mas ka posë, kur farë një mas, e që. Tregove që i një konë 4 vajzë, anë fillem, apo, tregëma, a keni mujtë më shkollu? Jena shkollu, po jena shkollu, po ta në shendiku na ma vanë në lamë. Na 2 mëtrat e mdoja e lamp, veç 2 mëtrat e vugla ato e vazhdun, edhe vlove e vazhdaj, ato e vazhdun, na o rreto, mu martum, qështë. Dhe në cilën klasë? Dhe në gjashtë e një nashkua. Vetëm dhe në gjashtë? Dhe në gjashtë e një nashkua. Tani përshka këtë kushtë e vjeni ndërprim? Po i këtë kushtë e dhe qashtu, qashtë fartë nuk shkajshëm. A u mërzite kur? Po ju, valoj, jo, pëse me të rajte. Ju, valoj, si shkuve, si shkuve, diqka si shku me disa interesant, ose cëllën her vike tane ma interesant edhe tane mëtra, 2 mëtrat e vugle, ato e vazhdojnë. Më tregove që t'ka vdik baba, tani kini nejt vesh me nonën? Vesh me nonën, pa. Tregama kini mojt dhe dë në ljabë? Jo, ja, jena kon Mitrovic atë në panis, ne jena kon kështu në shpi, shpek, kështu e këtë marunë, tani shë ja dha në puna, banesën, ta një në donë banesë, qashtë. Si vajë, si qikë, të rëgëma ke qëndisë që zose? Po, me qëndisë, po, po. A deshe kushtë ka mësu? Po, qikat nërbje vetë, pëllot, ma holla, këna posë qika, pëllot, jena konë, zdiso, krejtë, njona për tjetërës, qashtë. E, mon men, qaj ke pregadit vetët, mas pari, qaj ke qëndisë, ose? Qështë qashofa, qështë qysheve, jashtoka, këtë të shpëriti që i marë i shumë i qetë shumë të nëtenet, bardokave, të pëllgjonave, për pegla, për gjithë shka, për tavolina, për kështu të në heri të shumë jajgija, jashtokve, ju marë i shumë me grep krejtë. Këti i ke punu? Krejtë, me grep, i kumë punu vetë, i kumë punu e, ta në mo, që ashtë mo pe lufta, asë njëse kam heqë. Për përzur i marë i shumë kështu, o konë erë në kemi, kështu si me marimon nga shumë i mirë o konë. I qetë shumë. Venë përdeve, këtu në herë përde s'ka posë, maraj shumë qashtë. Qashtë për që, puvëlla. Të rëgëm të anë cilën mosh të martunë? Qashtë 17 vjeqore, 17 e gjysë qashtë. Kush ka qenë mësit në atë ku? E vëllë, boba, boba të herë. Po, i pëlqej venë një qashtë të anë boba vetë. A kena i të mas pare fejume, apo? Po, një vjeqë ashtu, një vjeqë të gjysa, se di, nuk kom kujtu e tash, po, po, që ashtu. Të rëgëm për fejes, që të prënen? Që ka qina të herë me prënen? Në prënen patesk, panam, që shtë goblen, që si sene, që si lomë shame, ju moke, molina. A ki po pashurëtën sa e një kontë fejume? E kom pas po një herë. A ka qenë marrë atëherë? Marrë, vëlla, marrë atëherë, që a me bo. Tani, ju si vajzë, a bësh i kanë gjegjë para se me shku? Po, këna bo kanë gjegjë, po. Qysh ka qenë kanë gjegjë në atë kosti? Me kërë qika, ju, vëlla, ju, vëlla, tash s'kon kërkësh, ju, vëlla, tash heqë. Atëherë, u dofë kemi në gjithë konën,
E kanë anë gjithë konën. Më tramove. Po. Konën e kanë gjithë. Tani janë të bu vajza. Po, qashtë. Qashtë të mu veshë, me kojte. Qatë kanë veshë, e mon me? 2000. 2000 janë? Po. Kanë qenë kështu të kuqe si tash, apo... 2000 telefona shka pos edhe atëherë që shtë velur ka pos, ka pos kumash, ka pos që shtë kristalit që në kongë të në here. Oh. E që si sanë shumë. E tani dorsma, a bënë në dorsma të të familje? Po, po, kanë bo edhe. Që e norme të mora, ka pos kjerën atë ku? Po, me kjerë, vëllë, me kjerë që shtë. Edhe atë ke marrë ti? Pa e më vitë që shë atë herë, ka pas marrë, si që tash marrë s'ka vëllë kërkën, që fa? Sa dhe t'jën zxo darës ma të në? Pa e ty betej të në niske, dhe i marrë të në pu, ka pas darës, mëse të marrë, nëse në dilën, si jo merë kë nusë, ata një u kryke, e për me po nusën tonën, edhe u kryke. E ushqime, qëfar ushqime e pregatë? E, kanë gatu e kështu vetë. Gratë kanë darë? Gratë, gratë të gratë, burrat e bajshin atje bukën për burra. Kanë qenë dame, burrat një venë, gratë një venë? Po, ja damas. E pse i kanë darë? Ko dionë, ko dionë, ma letë, ma mirë, gjithë kosh ma lirë me kanë të lirë. Kështu që më pësmu në shtu kërkësh për kërkujna dhe qashtë. E që është pretën familjarë të burrit kërshkove për elë? Pa e që shkanë më më pritë, i dorë së më ne, pa e shenë qashtë është drypa, pa e kjerë rrë risha që atë, hajtë në që të, unë që të, rrë që të, që shtë. A ma mirë tash në dorë së matë, këto vajzat që po martohën, po knaqën ma shumë, atëherë, veç kene i të palu. Pa, jo ma mirë që tash, vëllë tash fletë shlirë, nuk të të kërkur që me thonë shuj, me s'fale asë këtë rrë, nga veç kë që seri, si hot, tash ju vëllë tash lujnë, këtësejnë, flasin, kishin, bëllë mirë. Pa më s'fale, pra, pa që shja. Sa antarë familjes kur shkove të burri gjithë? O, valohë. E një konë ka lakë? Po, 6 djeli ka pos vjera dhe 1.7, vjera 8, nën rap, krejtë edhe anë. Edhe vjera po, ka po, që duke, që kalojshë me ta? Mirë, mirë, që me bo, këtë njerë o konë pak më ndërgjë. Po. Që ka të dhënë për dhejtë, dhe vagëllet të amenë. Su dash me vetë burrin e, që du... Ja, më shfartë vetë një burrin, kush, burrë, që ako me vetë, pleshtion vetë gjithë konë. Tani masave shkove të familja jote? Mas një jove për një natë qështë. A ke shku shpesh të nana? Vëlla, ja, fartë shpesh, ja. Bëllë rollë, edhe pse i kumë pas natë, bëllë rollë i më shkuve. A nga ti ke pas me? Po, vëlla, i më natë. Mitrovice, Shqipoel që aty natë. Sa ora? Tregëm sa fëmiki? Kotër i kam. Me jetë qatë. Vojzë atë jemë? Tre djemë e një vojzë. Hajtë tregëm a i do ma shumë djemë pa vojzë. Nisa i duhe. Hesh nuk i dalaj. E ki vesh një vajzë? Vesh një vajzë dhe kam, vesh hish nuk je dalaj se dyqysh nga vajzat gjithë mund një kanë shtyje e one asë si shtyj djelë tas vajzat, krejt njësaj, se nuk dimi dosht njënim. E kërë pota vajzën e se une ju thesha djelëve djoli jam. Kërë pota qikën, ma bëjke qika, unë i thesha tani shqikës qika jam. Dhe kje, pëse po pëthu dhe kje ti mu qika jam, ti ma shumë për i do njëllë se muë. Dhe pa djoli jam të ti e qik, pa të thëm qika jam, ta djel, jam djoli jam, që me thonë, ja dhe këtë për i dan djel të ma shumë se mua, hajtë të thërë se pa të thëm edhe ti djoli jam. Ka dokë që djoli është dashni me më. Me më dhe, pa ku me di që është spune e thëmisë. Ta një më gjë, djel e qika krej, djoli jam të në vëjë thëmë. A i ki të gjithë martu? Po, po, kanë, të tonë janë të martu, në janë në përpuna, kanë të mi e krejtë. Kanë gjithë patë një jetës vetë? Vetë, jo vetë, jo ta vetë krejtë. Në ma është ma mirë ta është që vijajtë? Ma mirë vetë, ma mirë vetë, ma rahatë. Asë të mërë në qofë, asë mërë në qofë, asë s'ko fjollë kur fa. A ju ke bo të arsë ma djenëve, kanë a gjithë vajzë? Valo, e s'ko mujtë me ju bo, asë njënve, se në këtë luftës, që atëherë veç i kanë marë që ashtë të sithim për dere, për dere dhe i në shkue. Sa një pa dhe në pisa ki? Po e djoli ma dhe ka një qik e një djoll. Djoli dyti ka dy qika e një djoll. Djoli vëgëll i ka dy qika e dy djel. Mashallah. Po, e qika i ka dy qika e një djoll. Djoli në koma. Pas këtë një për dhe në besa kolabla? Jo, mirë, elhamdullap i zëti, mirë, janë tonë, mirë, janë tonë punojnë, krejtë shpijat e veta i kanë, krejtë për joshna jena, qështë. Këtë në gurbetin e? Krejtë, pej luftë, po, pej luftë. Në Belgjikë. Ta është këtu në Kosovë, ku arë për pushime? Po, ju marë për pushime. Qështë po kalëm? Mirë, valo, mirë shumë. Tërgove që ki një për dhe në besa kalavlak. Tërgëm, ashtë dash një e madhe me pasë. O, knoqa me ta. Kur gjumë atë e për nuk të pëdimi, i doshë të thmin e mi. Si e thynë dikush, jo,
duhen nipat e mesat ma shumë se vlodi jëtë. Për veti unë e s'pa moj me ditë me dashtë. Unë edhe për thamë, zdi qka është aja dashnime e madhe. Qysh i kom dashtë minë e mi, unë për veti, deri sëtë jëmë shumë e kënashne, si thë me nipa me mesa, qysh i kom dashtë minë e mi, kërë jëmë këndë vëgëllë, qashtë i du edhe këta. Nisaj. A tash apo ki ko mu mirë me ta? Me... Po, ja, po tash i në rritë tonë, edhe këta i në rritë, edhe këta se cili pëllipin edhe këta fatin e vetë. Nëse që i ka djali dytë edhe kjo është fejue, është martue. Inshallah me e gjatë. Të regëm të kur ke qenë e rej, kur ke pasë të mine vogël, a ka mujtë bashorti me të ndimu për mirë të mine? Më la, bëllë pak e heqë. O kam përkëthy si në zveçanë. E s'ka pas kome? Ja, për ka thëmija, ka shpija, ju mirë vetë gjithë. Ja, këtë një erë qaqë farë, së kërësat, ju. Ja, së kërësat... Sëtë burat për një mojnë? Ja, sëtë një mojnë, të sëtë ka papirë, sa kohët krejtë këtë sene, për para s'ka pas, ju, vëlla. Me pelina që shtu dëfë kemi la, sene, se ju. Qa për bën atje në Belgjikë gjatë ditës? Qa bën një atje? Unë në kur gjë eshë, se fa o bëjë, unë në vesë se fa, asë pënaj, asë kur gjë eshë, rrije. Tu menu që shmonë në Kosovë? Po, që ashtë të menu, hershë ka të djali, herë të qika, hershë që shtë. Të gjitha tje i ki? Po. A jeton ato me djale, po? Ja, se cilë e ko shpine vetë. Te jeton me burrim? Ja, burrim ka të ikë. Ndjen, kjatë, që sa vitet ka të kapirë? Po, dhe kështë 2-3 vjetë, dhe ka jenë. Sa është mungis, është mungis e madhe me jetu pa bashkë? Po i është, po që me bota, shkajt me dy jasja, me para, si me mëroma, si thujnë, duhet gjithë shkofi me përbaluhe, se nuk është letë edhe thmija me të largu, po është veni që është, që gjithë kush jetën e vetën e ko, s'ko. Qatë gjithë asoj ku e martes, që shë ke kalu me bashkë? Mirë këna kalu, s'kajt dy jaja, që është, që me bota. Të regëm rinija në ditët e sotme, apo të pëlqen? Dhe i dikon për më pëlqen, po edhe te i për shumë liria e modhe, pak e ka kalu ku finin, po mirë është mirë. Naj, për osi për ta, qa ju kështë thona? Ju kështë thona. Ju kështë thona pak ma me avit pak vetë, më smelon kretë që frenum qështë. Të nërpë ka pas ma shumë dashni, që shekom ni, ma shumë respekt. Qashtë, ma shumë dashni, ma shumë respekt, ma shumë marifet, ma shumë kujdes për gjithë shka. Ta shumë një të lirë për gjithë shka. Liria e modhe. Rëgëm me Ria, që shekala? Mirë edhe me Ria. Ta shkira për të dojë, të ja për dojë. Po, qëre, në mesat e një patë pëmdojnë, djelë pëmdojnë për Ria së gojle. Me ta pëknoshna, edhe ja që kanë me bojë, se cila punën e vetë, s'ka që me thonë. Atë në shpit vetë, në shpit e me, si shtu në shkuj me hanëm që shtu, kur që kanë kuj mirë. Ku marrë dhe me 13-ën kërrek. A ke mujtë mu përbalu me, mu qmalë me të gjithë? Jo, halo. Halo? Jo, halo, vëllë, se i rrë dhe në bojë këtë, halo si ku mponja është e mitë të tonë krejtë kështu. Shpo kalë në bojë këtë? Mirë, vëlla, mirë shumë. Besaj të bënë hajrë? Besaj që po. Atë kanë thirë nëjë dorësë, më nëjë? Jo, në rralosë këna bo dorësë, më kur fore. Ska posë kur kush. Për njerës vetë mi s'kanë posë dorësë, me kanë kryje dorësë, me në maherët. Për fënë, a ki nëjë falenderem, ose nëjë fjallë që kështë pasë që mi a thonë, vajzës, djemëve, një pa mbesa, puna do qëtë? Nëjë falenderem, ose nëjë Pa i falenderej të tonë edhe juve, ju falenderej me pos jetë knoshën të tonë, edhe thmija mi e një patë e mesat e krejt me pos jetën e mërë të rahatshme të knatshme.